Kryetari i Bashkisë Divjak Josif Gorea ka dhënë sqarime në mbledhjen e Këshillit Bashkiak lidhur me qëndrimin e tij në takimin e zhvilluar në Kuç me kryeministrin Edi Rama ku diskutua reforma e re territoriale. Gorea tha se takimi ishte i mbyllur ndërsa theksoi se qëndrimi i tij për ruajtjen e Bashkisë Divjak nuk ka ndryshuar. Ishte një takim i mbyllur, u diskutua gjatë gjerë si grupim politik që unë e quaj një hap të madh përpara. Shprehem secili mendimin e tij. Kryeministri i vendit e lat hapur bisedën, secili të shpreh mendimin e tij të pastër. Disa kryetarë të emocionuar e të nxituar janë ndërprisnin fjalën, sikur ka ndodhur dhe këtu tek ne. Po flas me pastërti çfarë ka ndodhur. Edhe në atë takim nuk kisha detyrim të shprehem për të tjerët, por për veten time. Qëndrimi im ka qenë i pastër, nuk ka ndryshuar në asnjë moment nga ajo që kam deklaruar. Edhe në atë takim e mbrojta fort idenë që pse bashkia duhet të qëndrojë. Para te Komisioni i Maznikut ka disa mospërputhje. Ka pa disa gabime që do ua bëj me dije edhe ju. E dyta bëra një krahasim Lushnja Divjak. Ndoshta komisioni në atë citat i referohet faktit që ne bëjmë një mbledhje që kemi qenë pranishëm. Në atë takim përsëri ju ndoshta e keni parë edhe në media përfaqësues të lartë të Partisë Socialiste u shprehën qartë që nuk do të ketë ndryshime në qarkun fier. Mbrojta fort faktin që kam qenë jo i informuar. Radhita atë që thash më sipër, tha ndër të tjera Gorea. Përplasjet për reformën nuk janë kufizuar vetëm te Poliçani dhe Dimali. Mësohet se debatet forta kanë pasur me Ramën edhe kryetari i Bashkisë Helenis Nertil Bello dhe kryetari i Bashkisë Divjak Josif Gorea, të cilët kanë mbrojtur qëndrimin kundër shkrirjes së bashkive që drejtoi. Në debat është përfshirë edhe Arbjen Mazniku. Sipas burimeve kryebashkiakët kanë ngritur kundërshtime lidhur me kriteret e përdorura për përcaktimin e bashkive që do të përfshihen në riorganizimin territorial. Një nga momentet më të forta të mbledhjes ka qenë përplasja lidhur me reagimin e komuniteteve lokale. Mësohet se Rama i është drejtuar kryebashkiakëve duke i akuzuar se po nxisin qytetarët protestojnë kundër reformës së re territoriale. Kryeministri Rama ka pretenduar se kundërshtimi i tyre nuk po mbetet vetëm në nivel institucional, por po shtrihet edhe te qytetarët duke krijuar rezistencë ndaj ndryshimeve të propozuara.